Përshëndetje nxënës të dashur. Unë jam mësuesja Fërdita Gashi. Sot nga lënda njeriu dhe natyra do të mësojmë ose do të përsërisim për mbledhje e informacioneve. Pra, do të bëjmë një përsëritje për temat që i keni mësuar më herët. Rezultatet e pritura. Përsërit njësit mësimore, analizon njësit e mësuara. Atëherë, fillojmë me mësimin pjesët kryesore të bimës. Ne di që ju këtë mësim e keni mësuar më herët. Në fotografi po shihen disa figura, pra besoj që edhe ju e dini për çka është fjala. Pra është fjala për pjesët kryesore të bimës. Atëherë, pjesët kryesore të bimës janë rënja, kërcelli dhe gjethi. Se cila nga këto pjesë ka rolin e vetë. Rënja përforcon bimën për trual dhe nga një pjesë kryesore dhe është një pjesë kryesore rënjës, degëzohen rënjët anësore, të cilat janë çdoherë më të holla. Përmes saj, bima e thith ujin dhe kriprat minerale nga toka. Të shohim se çfarë është kërcelli. Kërcelli është pjesa kryesore e lulës, në trajt boshti, që del mbi rënje dhe mban degët, gjethet, lulet e frutat. Kërcelli është organ vegetativ, i cili mundëson lëvizjen e materjeve ushqyese nga rënja deri tek gjethja. Po gjethja, çfarë është? Atëherë, gjethi është organ kryesor i cili kryen proceset të cilat janë shumë të rëndësishme, jo vetëm për bimën, por edhe për ekzistencën e botës së gjallë. Gjethet kanë forma të ndryshme. Ato janë pothuajse gjithmonë të gjelbra. Formohen nga pjesë të kërcelit. Gjethet gjithmonë thithin dioksid karbonin dhe nxjerrin jashtë oksigjenin. Vazhdojmë me njësin tjetër të radhës që është lulja dhe ndërtimi i saj. E di që të gjithë i duam lulet. Pra, po për të parë se si është ndërtuar një lule, ne do t'a plotësojmë një pemë të mendimeve. Pra, po e shohim që në fotografi është paraqitur një lule, një lul vjollc. Atëherë, lulja ndërtimi i saj përbëhet nga bishti, po ashtu nga sepalja, qelizave, theku, pistili dhe petalet. Pra, se cila pjesë të ndërtimi i lules ka rolin dhe në rëndësinë e vetë. Disa bim kanë lule, kurse disa të tjera nuk kanë. Bimet që kanë lule i quajnë bim lulore, kurse ato që nuk kanë lule i quajnë bim gjethore. Lule dallojnë mes vete për nga ngjyra, forma, ndërtimi dhe aroma. Lulja. Pra, po e shohim që po shkruan lulja. Çfarë është lulja? Këtë rast është një emër i një bime, pra. Si mund të jetë lulja? Lulja mund të jetë shumë gjyrshe. Lulja dhe është e bukur. Atëherë, çfarë ndodh me lulën? Lulja mbillet, zhvillohet dhe lulja lulzon. Lulja është simboli dashurisë. Pra është një fjali. Dhe në fond, mund themi që lulja është bim. Kjo që po e shohim nxënës të dashur, është pra një pezgvarsh me emrin lulja. Pra emri është lulja, shumë gjyshe e bukur janë dymbi emra, mbillet, zhvillohet, lulzan janë tri folje, lulja është simboli dashuris, është fjalia dhe në fund e kemi sinonimin bim. Vazhdojmë me mësimin e radhës.
Ushqimi është nevojë e organizmave të gjallë. Të gjithë organizmat e gjallë, njerëzit, kafshët dhe bimet, kanë nevojë për ushqim. Në menynë e ushqimit të njerëzit duhet të gjenden artikuj të ndryshëm me origjinë bimore dhe shtazore. Njeriu e merr ushqimin përmes gojës, në të cilën gjenden dhëmbët dhe gjuha, të cilat ndihmojnë në përtypjen dhe zbutjen e ushqimit. Në mënyrë që organizmi njeriu të jetë i shëndosh dhe vital, atëherë duhet të konsumojmë ushqimet shëndetshme dhe me shumë vitamina. Të vegjlit u gjasojnë prindërve, është kjo njësi e radhës. Atëherë na ka ndodhë shpeshherë në zëmës të dashur të na pyesin të tjerët se kujt i ke ngjarë ti, mamit apo babit. Pra kjo është që të vegjlit çdo herë mund të gjasojnë prindërve me disa veti. Pasardhësit e organizmave shtazorë dhe të njerëzit i trashëgojnë disa veti të tyre. Pra kjo ndodhë edhe tek shtazët edhe tek njerëzit. Të njeriu këto veti mund t'jenë ngjyra syve, e flokëve, e lëkurës, pamja jashtme e tjerë. Dërsa të vegjëlit e shtazve, nga prindrit e tyre zakonisht trashëgojnë ngjyrën e gëzofit, ngjyrën e puplave e të hirë. Kjo dukuri e gjasimit nuk është e përhapur vetëm në botën bimore, shtazore dhe tek njerëzit, mirëpo kjo dukuri e gjasimit është e përhapur edhe te bota bimore. Vazhdojmë me njësinë e radhës cila ka qenë bimet pa lule dhe bimet me lule. Edhe për këtë njësi keni mësuar mjaft. Në bimë pa lule bëjnë pjesë algat, likenet, myshqet, fiernat dhe kërpudhat. Algat janë bimë të cilat kryesisht jetojnë në ujë dhe në tokë të lagësht. Pra, keni edhe një fotografi aty? Pra, ja se si duken algat. Vazhdojmë me likenet. Likenet janë bimë pa organe kryesore. Jetojnë në shkëmbenj, lëvore të drunjve dhe janë të përhapura në natyrë. Edhe këtu më zënë se keni një fotografi për likenet. Myshqet. Myshqet janë bimë pa lule, si alga dhe likenet. Myshqet kanë kërcel, barishtor dhe gjethe, por mungojnë rënjët e vërteta. Edhe fiernat pra kanë rënjë kërcel dhe gjethe, por nuk kanë lule e fryt. Jetojnë në vende me lagështi dhe shumë njerëz i kultivojnë fiernat si bim dekorative. Bimet me lule, përveç organeve kryesore, kanë edhe lulen. Në rrethinën tonë dallojmë bimë të cilave nuk u bien gjethet, që quhen gjethe mbajtse, siç janë pisha, bredhi, dëllinja e tjerë. Përveç bimeve gjethe mbajtse, të ne janë shumë të përhapura edhe bimet gjetherënëse. Quhen kështu sepse u bien gjethet në vjesht. Pre këtyre bimeve kemi bime kërcel drunor, siç janë molla, dardha, qershia, e tjerë, dhe barishtor, si që janë shërbelja, menta, kamomili, e tjerë. Vazhdojmë me njësinë e radhës, që ka qenë shtazët me shtyllë dhe pashtyllë kurizore. Organizmat pashtyllë kurizore quhen pakurizore, ndër organizmat shumë qelizor më të thjeshtë që nuk kanë shtyllë kurizore është sfungjeri, zakonshëm. Pra i cili jeton në det. Përveç sfungjerve janë edhe butakët, ku te butakët bëjnë pjesë kërmejt dhe guacat, të cilët e kanë trupin e butë dhe jetojnë kryesisht në ujra. Në pakurizor bëjnë pjesë edhe insektet, që zakonisht kanë tripal këmbë. Ndërsa shtazët me shtyllë kurizore janë peshqit, ujtoksorët, zvaranikët, shpendët dhe gjitarët. Veçori kryesore kurizorve është prania shtyllës së kurizit apo boshtit kurizor, nga kanë marë emrin kurizor. Kurizorët përveç boshtit kanë kokën,
trupin dhe gjymtyrët që me një fjalë quhen skelet. Njësia tjetër e radhës është livadhi, është bashkësi jetësore e bimeve dhe shtazve. Si përfaqet barishtore, janë bashkësi me rëndësit madhe jetësore për natyren dhe ofrojnë kushte të përshtatshme jetësore për bim dhe shtaz, të cilat jetojnë në të. Në livadhe jetojnë shumë lloje insektesh, shtazësh dhe shpezësh. Jeta e bimeve dhe shtazve në livadh është e lidhur në mes veti. Kjo do të thotë se shtazët varen prej bimeve dhe bimet varen prej shtazëve. Ndërlidhja e bimeve dhe shtazve. Bimet dhe shtazët, përveç ngjashmërisë, kanë edhe dallime. Ato janë të ndërlidhura mes veti. Bimeve dhe shtazëve u nevojitën kushtet themelore të jetës, si që janë ushqimi, uji, nxehtësia dhe drita. Disa shtazë ushqehen vetëm me bimë dhe quhen bimgrënse, si që janë lopa, kali, delja, etjerë. Ndërsa një grup tjetër shtazëve ushqehet me shtazë të tjera dhe quhen mishngrënse, si që janë shqiponja, ujku, dhelpra, etjerë. Kemi edhe mjat shtazë të tjera, të cilat ushqehen edhe me bim, edhe me shtazë dhe quhen gjithngrënse. Në grupin e gjithngrënsve bën pjesë edhe vetë njeriu. Dhe njësia e fundit është ndotja mjedisit jetësor dhe qenjët e gjalla. Njeriu duhet të jetojë në mjedis të pastër, e jo të ndotur nga mbeturinat që mund të jenë të gazta, të lëngta dhe të ngurta. Mbeturinat e gazta krijohen nga tymtarët e fabrikave, mjetet e komunikacionit. Mbeturinat e lëngta krijohen nga derdhja ujrave të ndotura dhe të naftës që quhen ujra të zeza, dhe mbeturinat e ngurta janë të ndryshme dhe duhet të mblidhen në vende të caktuara e jo të hidhen pa kontroll. Prej të gjitha këtyre ndotet ajri i cili është i dëmshëm për të gjitha qenjet e gjalla. Andaj, mbrojtja mjedisit është obligim i të gjithve në mënyrë që ne të jetojmë të shëndetshëm. Këto pra nxënës ishin disa nga njësit mësimore që ju i keni mësuar më parë. Andaj, për detyrë shtëpie, ushtra dhe mëso duke plotësuar fletore punën me këto njësi të cilat ne i përsëritëm. Faleminderit për vëmendjen tuaj, miru pafshim.